një nga pikat e referencës në një nga qendrat më të rëndësishme në Washington. Është propozimi prapë i Vučićit. Nuk është i askujt tjetër. Vučići buri në rresh këto dy të tanët që janë treguar komplet amator në politikë të jashtme. Çfarë arsye sipas jush? Se nuk besoj se vjen nga amatorizmi, cili mund të jetë qëllimi. Për mua mendoj se këto nuk janë fare marrëdhënie ndërkombëtare dhe janë shumë naiv, ndoshta nuk duhet mendoj gjë më keq se sa kaj, domethënë. Mendoj se megalomania politike naiv ose ndoshta ajo. Dhe ka një gjë. Po të njëni, si do pak vetëm historinë, duhet ta dinë që Serbia ka 100 vjet që e bën këtë gjë. Pra 100 vjet që në shkruan marrëveshje me Satoptanin, ja dështon Antanta para 100 vjetësh. Në shkruan marrëveshje me Ahmet Zogun, ja dështon Italia. Në shkruan marrëveshje me Mbrojën, ja dështon Rusia. Mor nuk ka shans që të vendosin kufit Ballkan politikanë shqiptar për interesat e tyre. Kështu që kjo është shumë e qartë që akuza doli përpara për të parandaluar ndarjen e Kosovës dhe kjo është një ngjarje pozitive, mendoj unë. Ndërsa ne sot do të flasim për gjykatën në vetvete, kjo është gjykatë e pa precedent në historinë e njerëzimit përsëri. Pra vetëm shqiptarët bëjnë pa precedent, domthonë precedent të tillë në histori. Dhe sidomos dhe në drejtësi, se kemi një gjykatë që vendos drejtësi, kemi reformën drejtësisë në Shqipëri, të dyja janë sui generis. E ligjit publik, po ju them që asnjëherë, as në Afrikë, as në vendet koloniale, nuk ka bërë, nuk ka ndodhur që të kemi një gjykatë e cila i përket shtetit Kosovës dhe që është jashtë territorit me gjyqtar të huaj, me prokuror të huaj. Kjo deri diku ka pas dy problematika në fakt. Kjo deri diku cënon pavarësinë e Kosovës dhe nuk do të isha miratuar në atë kohë, por ato e miratuan për një gjë. E miratuan sepse nuk mund të bënin hetim dhe gjykim të pas luftës në Kosovë për shkak të vrasjeve që kanë ndodhur, frikës dhe i dëshmitarë dhe kërcenimi të tyre. Dhe ka një gjë. Kjo akuzë ngrihet nga një gjykatë që e kanë votuar ata. Dhe nuk ka asnjë autoritet, dhe më e bukur është kjo, që dhe parlamenti në Kosovë të vendosi dhe me 2/3 anullimin e gjykatës nuk e bën dot, sepse ka një marrëveshje midis Bashkimit Evropian dhe Kosovës që gjykata do të vazhdojë të punojë dhe vetëm për marrimin e mandatit do të marrë vendim Këshilli i Bashkimit Evropian, pra vetë gjykata nuk mund të shfuqizohet Me një vendim që vjen nga institucionet kosovare. Mendohet se do të gjatë 20 deri në 30 vjet do të gjykoj komplet krimet që kanë ndodhur në Kosovë.